Je bizar vendosje, konsiderant që ligjet që më së shumti në rritin Kosovës janë tri prej këtëre veçanërisht të rëndësishme, e ajo është ligjë anti-mafia, ligjë për konfiskimin e pasurisë së fituar në mënyrë të kundërdishme, si dhe ligjë për mbrojtjen të shumëtorë. Për të tri ato ligje e kanë një synim të vetëm, e ajo është intensifikimi i luftës kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar një me problemet kryesore që e ka kapju vendin tonë. Për këtë arsye, pra në programin politik lëvizje dhe vendosje të publikuar qysh në vitin 2010, në pikën 67 të tij thotë, ne konsiderojmë që keshpërdorimet nuk jetrojnë kurrë. Të gjitha ata që kanë uzurpuar, diellur, keshmenaxhuar me pronën publike, duhet të përgjigjen para drejtësisë. Përveç kriminalit, duhet dënuar edhe krimin, edhe produktin e tij. Në këtë drejtim, ne angazhohemi që populli i Kosovës të kthehet të tërë pasuria e zhvatur në mënyrë të paligjshme nga të gjithë personat për të cilët drejtësia do të mund të dëshmonte që e kanë bërë një gjë të tillë përmes konfiskimit të tërë pasurisë të paligjshme. Ligji për konfiskimin e pasurisë së krijuar nga vepra penale, ashtu siç është miratuar në Kuvendin e Republikës Kosovës, bën më shumë dëm se sa që i shërben luftës bekime. Në fakt, ky ligj është dëshmi se qeveria ka vullnet të bëjë gjithçka për të penguar luftën ndaj krimit dhe korrupsionit. Gjatë shqyrtimit të këtij ligji në Kuvendin e Republikës Kosovës janë bërë vërejtje të shumta sikur nga ne edhe nga dy grupe tjera parlamentare që nuk janë drejt përse drejt të përfshira në qeveri, po ashtu edhe nga shoqëria civile. Qeveria e Kosovës ka refuzuar kategorikisht të marrë parasysh këtë vërejtje. Kto mund të përmbledhen në tri lloje të vërejtjeve. Së pari, problemi kryesor i këtij projekti ligji është vetë titulli i ligjit. Ligji për konfiskimin e pasurisë së fituar me vepër penale është një ligj i cili kufizon maksimalisht hapësirën për hetime dhe konfiskim. Pra, ky ligj mund të aplikohet vetëm tek ata persona të cilët pasi janë nënshtruar në procesin gjyqësor dhe janë shpallur fajtor, mund të hapet rasti për hetimin e pasurisë. Kështu, jashtë i ligji mbeten qindra shkelje që bëhen çdo ditë në pretendere shitje pasurisht. Ky projekt ligji ja pa mundson prokurorisë po të nisë hetime ex officio mbi bazën e dyshimit. Problemi dytë është se ky ligj e ngarkon prokurorinë në zbardhjen e së vërtetës për sa i përket të mira materiale që dikush dyshohet se i ka përfituar në mënyrë të paligjshme. E në fakt të gjitha vende të tjera dhe logjikisht këtë bardhë duhet ta barte para e hetuar. Dhe së treti, skandali më i madh është përcaktimi i afatit kohor për krimin. Në pjesën më të madhe nuk do të ketë veprim retroaktiv, ndërsa për disa vepra në një tekst të padëshifrueshëm është lënë fundi i vitit 1999. Në nenin 6, paragrafi 1.2 të ligjit, thot pasurit tjera që janë marë pas të rëtë një vjetore të vitit 1999. Konkretisht, këj ligjë së përregullan asgjë, përveç se poshtën një problem të ri, kufizimin e jetimeve të prokurorisë. Në legislacion e Kosovës, asë kund tjetër nuk eksiston, asë një kufizim kohor në jetimet e prokurorit. Por edhe nuk duhet të kjetë. Miratimi këti projekt ligji, ashtu si është, e pengon jetimin e vërtet profesional të gjdo prokurorit. Lëviza Adventose konsideron se kufizimi kohor i hetimeve nuk ka bazë të blesh me logjike e as juridike. Madje ne konsiderojmë që me këtë kufizim kohor, kufizohen hetimet e prokurorit. Fakt që fshejnë një në brendësi një moratorium për gjithë shka që ka ndodhur më herë. E si pasoj, pasuria e dikujt e vënë në mënyrë të kundërligjshme, amnistohet dhe kryerësit nuk penalizohet. Është e vërtet universale që krimi nuk jetrohet kurrë. Por qeveria e Kosovës jo vetëm që do ta plak me këtë ligj krimin, por e ka për synim ta varros një herë për gjithmonë atë. Përfituesit e djeshëm i ia dalin pa ju hyrë gjë në këmbë dhe sot pasuria e tyre shpërblohet gjë që po ndodh, ndërsa për ata që janë të ligjshëm, kjo nuk ndodh. Pra kjo është metodë që e përdor mafia që na ndenë për botë. Ne nuk mendojmë se në këtë formë ndërtohet shteti së drejtës. Për këtë vazhdim, është e papranueshme që abuzuesit me pasurinë e popullit, bandat e krimit apo politikan hajdut të vihen në themel të shtetit tonë. Një shoqëri e lirë dhe demokratike nuk mund të ekzistoj pa drejtësinë shoqërore. Ajo nuk mund të jetë një ngrehim e qëndrueshme nëse ngrihet përmbi krim dhe variacion të tij. Ja kalojmë tash fjalën Albolina Adjut për të treguar për një projekt ligj të cilës ne ka dorëzuar sot lëvizja të ndoshme në Kuvendin e Republikës Kosovës për shqyrtim. Faleminderit Lisar, përshëndetje për gjithë. Ju faleminderit që keni ardhur në konferencën organizuar nga grupi parlamentar i Lëvizjes së Ndoshme. Ashtu siç e tha edhe Lisari, në datën 20 shkurt të vitit 2013, Kuvendi i Republikës Kosovës, me gjithë kundërshtitë e Lëvizjes së Ndoshme, partive opozitare dhe shoqërisë civile,
Miratoi, projekt ligjë të sjellë nga qeveria për akt për konfiskimin e pasurisë së rituar me vepër penale. Mirë po, kjo komend ligjore, përveç që deri më tani nuk ka treguar efikasitet në luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit, për më keq e ka amnistuar atë, pra atë pasuri të përfituar në mënyrë të kundërligjshme. Lëvizjeve vendose konsiderojnë se korniza ligjore duhet të jetë në shërbim të interesit të përgjithshëm shoqëror, me qëllim të mbrojtjes së vlerave shoqërore nga aspekti penal si të garantimin e sigurisë dhe rendi publik për shoqërinë dhe individin si një përgjegjësi komplementare. Lufta kundër krimit organizuar në fokus të veçantë duhet të jetë pa kompromis dhe forcuar mirë me bazë ligjore që garanton kompetenca të zgjeruara, sidomos për organin e ndjekjes penale. Në këtë drejtim, Lëvizjeve vendose ka përgatitur një projekt ligj, të cilën do ta prezantojmë në zyrën për parashtesat kuvendit, e që në tërë do të paraqet bazë të fortë për luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit në përgjithësi. Pra, flasim për projekt ligjin për vërtetimin dhe shqyrtimin e pasurisë të pajustifikueshme. Ky projekt ligj ka për qëllim të përcaktojë kompetencat dhe procedurën për shqyrtimin dhe vërtetimin e pasurisë të pajustifikueshme, duke përfshirë edhe konfiskimin e pasurisë të fituar në kundërshtim me legjislacionin në fuqi dhe pasurinë e fituar pa bazë të ligjshme. Pra qëllimi kryesor i këtij projektligji është të arrihet deri te justifikimi i pasurisë për cilën ekziston dyshimi i bazuar se është përfituar në mënyrë të kundërligjshme e sidomos me cilësi penale. Me këtë projekt ligj, i dyshuari duhet të siguroj provat me cilat arsyetohet prejardhja e pasurisë. Po ashtu, ky projekt ligj ka për qëllim hetimin dhe shqyrtimin dhe vërtetimin e transakcioneve pasurore që do të mund të bëheshin me qëllim të shmangjes nga ndjekjat për pasurinë e cila përstajuar në baza për dyshuara. Ky rregullim i propozuar nga lëvizjeve vendose ka për qëllim të hetoj sikur transakcionet mes të gjallëve, pra inter vivos, ashtu edhe transakcionet me rastin e vdekjes apo mortis causa. Duke u nisur nga fakti se sot krimi organizuar ka marrë për masa të cilat nga mekanizmat shpëtëror janë të kontrollueshme, sepse ky krim kokën e ka fillimisht nëpër institucione, korniza aktuale ligjore nuk garanton luftimin efikas të krimit të organizuar dhe korrupsionit, e veçanërisht të jakave të bardha që përfshin pra krimin e zyrtarëve të lartë shtetëror. Lëvizja dhe vendosje ka për qëllim që me këtë projekt ligj të fuqizoj dhe të zgjeroj kompetencat e prokurorisë së shtetit dhe të gjykatave të rrequta në aspektin e luftimit të krimit organizuar, duke pasur parasysh standardet ndërkombëtare për të drejtat e njeriut. Në asnjë mënyrë, qëllimi i këtij ligji nuk është që qytetari i Republikës së Kosovës të vihet nën arbitraritetin juridik, por ka për qëllim në rend të parë të vënë në pak mekanizmat shtetëror që luftojnë krimin e organizuar dhe korrupsionin. Ne konsiderojmë se krimi duhet të goditet në përthamën e tij, e përthama nuk do të goditet asnjëherë nëse nuk shkatërrohet sistemi financiar brenda strukturave kriminale. Lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit nuk bëhet duke hartuar strategji kohëti dhe organizma konsultativ që krijojnë vetëm shpenzime dhe nuk kontribuojnë në luftimin e krimit organizuar dhe korrupsionit. Partnerët ndërkombëtar përherë kanë kërkuar nga qeveria që të procedoj një projekt ligj të tillë, mirë po kjo qeveri përgjatë gjithë këtij mandati ka punuar në dëm të interesave shtetërore dhe qytetare, duke vrapuar e u përkujdesur kështu për ratifikimin e marrëveshjeve me Serbinë dhe anëtimin e krimit në FSR. Në fund, edhe një herë, po e përsëris që ky projekt ligj do të procedohet në zyrën për parashtresa të kuvendit, dhe nga ky moment ne do të bashkunojmë me shoqërinë civile dhe me çdo grupacion që ka interes për ta fuqizuar për më tepër nëse ka nevojë ose kompletuar të njëjtin. Ne i bëjmë pyetje gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës që ta përkrahin këtë projekt ligj, sepse vota kundër për këtë projekt ligj do të thotë pranim e gjendjes së tanishme, të heqje do nga ndikimi i korrupsionit ose për më keq janë të zhytur në korrupsion. Ju falenderoj, ju të keni pyetje atë drejt. A jeni konsultuar me grupe tjera parlamentare, NATO opozitare, që të lëndë e dhe dështë të një vështet, që të në shpi për para për këtë? Kjo është njës me lëvizjes vendendosje dhe është pra të procedohet si njës me grupi parlamentar të lëvizjes vendendosje dhe sigurisht që pas kësaj ne do të bashkunojmë edhe me LDK-n, edhe me AK-n, edhe me shoqërinë civile që ta përkrajmë ose shoqëria civile që të bëj presionin publik që të përkrajë të njëjtë. Sa në një një pa? Në ndërmene. Dhe 5 kapitë. Sa më në ketë e vështirë verifikimi i pasurisë në konjetimi i reonis,
kurë në një përpjekje të unë këto ditë të fushatës për të parë deklaratët financiare, në këtë që kemi pasë e në shbru këtë dosje të cilat të kështë të sugeria e ja ka në në trashtëpit një komision që më rëtë cilë dhe të është zyrtarë të cilë të janë pasurur në pazat në dërshme kohore datojnë vetëm për e vitit 2008 e këtejnë e deklarimi pasurisë përse për 8 vjetër para nuk kemi dalë. Është evidente që është shumë e vështirë që të bëhet lufta kundër korrupsionit, dhe është shumë evidente që kjo qeveri ka futur dorën në sistemin drejtësisë, mirëpo legjislativi e ka për detyrë që të krijojë kushtet ligjore që drejtësia të përmbushet. Ne po marrim këtë iniciativë që të paktën ligjërisht që të mos ketë anëtim. Pra, ne po e bëjmë punën tonë që duhet ta bëjmë si ligjvënës dhe i përket organeve tjera që ta bëjmë punën e tyre. Vetëm i kisha shtuar kësaj që një nën duhet ta kemi parasysh një gjë që shtukja e dokumentacionit është vetveti u vetë me hap. Edhe më thonë kjo është vetëm të shkushme dhe duhet në shkollë, kur të që shtuk dokumentacion me vedia apo pa vedia, e të zakonisht shtukja bëhet me vedia, edhe këto janë vepra që duhet në shkollë. Për sa i përket çështjes për cilën po flasim, pasurisë, duhet ta kemi parasysh që çdo fond në botë ekziston ajo që quhet gjurmë e parës. Edhe në Kosovë duhet të ekzistojë gjurmë e parës, pra nëse një person i dyshuar që ka pasuri krijuar në mënyrë të paligjshme duhet ta dëshmojë se si e ka krijuar këtë pasuri. Nëse kjo krijimi kësaj pasuri nuk ka qenë i ligjshëm, duhet ta dëshmojë edhe përmes gjurmës së parave. Në momentin kur shkputet kjo gjurmë e parave, aty lini dyshime për një pasuri të paligjshme që ka ndërmerrë në mënyrë të shitur, sepse nuk mund të ketë një pasuri që është krijuar nga një person i caktuar, i cili bën një post publik, apo cili do person tjetër në Kosovë, i cili nuk mund ta dëshmojë se si ka ardhur te ajo pasuri. Pra ne kemi parë dhe më herët që në disa prej deklarimeve të pasurive kemi aty origjina pasurisë të deklaru si do të kam blerë. Për shambull vetura është e ka deklaru si pasurie dhe pasaj origjina pasurisë të kam blerë. Këto janë fraza të cilat nuk janë të pranushme për një sistem juridik. Origjina pasurisë të tregohet se ku janë marrë parat për me blerë qatë pasurisë. Natyrisht që pasuria është e blerë, nuk e ka ndërtuaj vetë makinë, për e ka blerë. Po prej ga e ka blerë, kjo është që ka duhet të dëshmoj personin. Në mënyrë që të vlerësohet pastaj që ajo pasuri është vërtet e leqme. Nëse nuk mund të dëshmoj, atëherë automatikisht pasuria vlerësohet si e paligjshme.